Apsat. La Liga Lui de rubrica Apsat. E a Sjarova Gramozit pa dhurat mos ma ajde në shpi. E di qa më bleu? E një nazë. Jo, një gurabie. E hëngrën bashkë. A, mirë është. Këdo, këdo. Lader dhe këdhe se patozit. Jam për Dakar. Mirë. Do marrë që mua në patozo? Jo. E, do marrë që mua. Jam pjot, vla. Ngella këtu. Patëm një nga tres të vogël me kundështarin aty. Mos, fitosh. Ore, fito ti lem. Hele, bje me fal. Adje. E pas kanë des garën këta, filluan pani. Pas ka qenë kështu. Topi out, doli jasht. E ndzora vet jasht. Ta fuzim brënda bashk. Hajde ta fuzim brënda. Ska gjë, ska gjë, korni. Korni, ska më gjë, mirë. Op. Uau, kata një gosht. Ngula. Uau, po qa për një shtrirë, do lozi të shepo. Hajde kom, hopa, hop. Ere, hop, e, të qpova. Hajde tjetëri, ralla, hopa, e. Hop. Më vrau, më dzori syrin. Penalti, më vrau këtu, brënda. Më jepi penalti. Po vdesën e këtiqa! Gati të gjithi, keni ndes kamerat! Nat! E pati edhe kolle dhe kosh! Bravo! Njëm këputë mua. Ajde, babi, bëj e gollë. E bëj unë, babi. Edhe njërë. Bëj edhe njërë, Allah. Sputet! Bëj edhe njërë të keqen, babi, se na këputë! Kapa këtë gjem, babi. Hopa, hop.